Në rrjedhën e përditshme të jetës në shtëpinë Big Brother VIP, banorët shpesh ndajnë copëza nga jeta e tyre personale që shpalosin rrëfime të ndryshme dhe të thella. Edhe pse spektakli ka tërhequr vëmendjen e publikut me argëtim dhe drama të pandërprera, momentet e reflektimit dhe të ndjeshmërisë nuk janë të rradha. Roza Lati, një nga figurat që kanë gjallur interes të madh se publiku, sot ka zgjedhur të ndajë me banorin Julian Deda një pjesë të rrugëtimit të saj të fëmijërisë, duke rrëfyer një episod të rënditës që ka ndikuar në formimin e saj. Në një bisedë intime, ajo ka rikujtuar një skenë të dhimbshme nga kaluara, kur babai i saj kishte ushtruar dhun fizike ndaj nënës së saj. Teksa ndante historinë e saj, Roza u shpreh se kishte qenë dëshmitare si babai i saj kishte reaguar me agresivitet ndaj nënës për një veprim të përditshëm, duke e goditur atë sepse kishte blerë një ibrik çaji pa e njoftuar paraprakisht. Kjo sjellje e dhunshme kishte qenë kaq ekstreme saqë nëna e saj ishte detyruar të lëvizte zvarr nga kuzhina deri te dhoma e gjumit, ndërsa Roza e shikonte të ndofte. Ky kujtim e ka emocionuar aq shumë sa ka përlotur Rozën gjatë rrëfimit. Endrik Beba është optimist që do t'i shpëtojë eliminimit të sotëm nga shtëpia e Big Brother VIP. Në një bisedë me Romeo në oborrin e shtëpisë, ai tha se nëse ndodhe kundërta, shprehet se të paktën arriti t'i tregojë publikut se ka talent në këndim. Nëse qëndroj do ndryshoj komplet. Nëse është e shkruar të iki, të paktën kam treguar që kam talent në këndim. Një nga gjërat që doja të arrija e arrita. E di që duhet të kisha luajtur dhe unë, tha ai. Kujtojmë se mes ti, Egres dhe Franceskës, publiku do të votojë banorin që do të lërë sot përfundimisht garën për çmimin e madh. Sot, gjithë shqiptarët anemban festojnë 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Kjo ditë e shënuar e priti edhe këtë vit shtetin sovran dhe demokratik të Kosovës me plot urime dhe festa sapo ka filluar. Politikan, gazetar, figura të shjuara të artit, skenës dhe televizionit kanë postuar në rrjetet sociale urimet më të përzemërta për shtetin fqinj. Mes tyre nuk ishte si të mungonte edhe ai i moderatorës së njohur Luana Vjolca, e cila ka dedikuar gjithë hapësirën e rrjeteve sociale Kosovës tonë të dashur. Ajo ka postuar plot episode nga urimet që ka bërë live në emisionet që ka drejtuar, por në njërin prej tyre një koment as pak i këndshëm ja ka prishur humor. Në një prej shumë videove të saj që qarkullojnë në rrjet, një komentues shkruan: "Kosova është Serbi." Moderatorja nuk e ka menduar dy herë përgjigjen, duke ja kthyer me "Fuck you." Çifti i Big Brother VIP, Sara dhe Bardhi, së fundmi po sulmohen nga pjesa tjetër e shtëpisë, pasi sipas tyre ata e dobësojnë lojën e njëri tjetrit. Këto komente kanë nxitur edhe një bisedë mes tyre ku Sara e pyet Bardhin se si duhet të veprojë në raport me të, dhe Bardhi përgjigjet duke i thënë se duhet të mendojë vetëm sa fëmijë do të kenë, të tjerat nuk duhet t'i mendojë. Sa për ndjenjat ndaj saj, Bardhi thotë se janë shumë të dukshme, por nga ana tjetër Sara është skeptike për lidhjen që ka nisur, teksa shprehet se gjërat duhet të shikohen kur të dalin jashtë.